Një grabitje e denjë si në filmat aksion përfundoi kesh mes ditën e kësaj të martë. Pasi morën disa miliona euro në pistën e aeroportit të Rinasit, grabitësit u larguan, por në ndjekje nga forcat e ndërhyrjes së shpejtë, një prej tyre u ekzekutua. Grabici dhe forcat e policisë kanë shkëmbyer zjarr për më shumë se 1 kilometër në lëvizje drejt një rruge që të nxjerr drejt zonës së Niklës. Në orën e zezës autorët braktisën furgonin së bashku me shokun e tyre të vrarë dhe dyshohet se lëvizën në këmbë. Pak minuta më vonë, policia gjeti një makinë tjetër të djegur në zonën e Tapizës, me të cilin dyshohet se janë larguar autorët. Mendohet se agresorët, të cilët kanë qenë 3 ose 4 persona, kanë arritur të marrin miliona euro që do transportoheshin jashtë vendit, valutë e disa bankave të nivelit të dytë. Policia bëri të ditur se grabicit ishin me maska dhe të armatosur me automatik dhe granata. Ata kanë thyer derën e rrethimit që përdoret nga shërbimet zjarrfikse e më pas kanë grabitur eurot në avionin që ndodhi në pistë. Qindra forca speciale kanë rrethuar zonën dhe kanë ngritur post bloqe të shumta, ndërkohë po bëhet edhe kontroll me helikopter për të zbuluar agresorët. Të angazhura në operacionin e gjërë janë dhe forca nga Tirana, Lezhë, Dibra dhe Durrësi.